në kushtet e humbjes së legjitimitetit të të gjithë partisë demokratike, si dhe në kushtet e një kacafytje të shëmtuar mes dy hijeve politike që e kanë futur opozitën në vallen e marrëzisë kinse heroike, ju zoti Basha e keni humbur edhe mundësinë dhe privilegjin e një replike nga ana e kësaj shumice. Duke ju lënë në avazin tuaj, unë po kthehem tek një hero i vërtet. Arjan Sala ishte 33 vjeç, bir i dy prindërve të ndershëm, bashkëshorti një gruaje të re, babai i një fëmije 2 vjeçar. Një ditë marsi të këtij viti, Arjani u nis për në punë, si çdo ditë, në një qendër tregtare në periferi të kryeqytetit për të mos u kthyer kurrë më. Kamerat e sigurisë regjistruan Arjanin duke vrapuar të futej në zonën e rrezikut për të nxjerr punonjësit e tjerë nga magazina e qendrës që po shkumbohej nga flakët. Arjani shpëtoi mbi 20 burra dhe gra, por u shua vetë në pamundësi për të shpëtuar flakëve. Këshilli i ministrave e shpalli Arjan Salën dëshmorta dheut me motivacionin humbi jetën në përpjekje për të shpëtuar popullsin në rast fatkejësie. Çmimi ju dorëzua familjes nga kryeministri Rama në një vizitë. Arjani la pas një djalë të mitur që meriton të rritet me ndjenjën e respektit dhe të krenarisë për tatin, por jo edhe me pamundësinë ekonomike që shpesh dikton humbja e një prindi. Edhe pse në legjislacionin aktual nuk parashikohet mbështetje ekonomike për fëmijët e dëshmorëve të atdheut, sot propozojmë projekt ligjin për statusin fëmijë në mbrojtje të Republikës për të zgjidhur problemin e mungesës së një ligji të dedikuar për përfitimet e fëmijëve të personave që u është dhënë statusi dëshmorë i atdheut ose atyre që kanë humbur jetën në përpjekje për mbrojtjen e pronës publike apo mbrojtjen e jetës së individit si rezultat i një akti vetmohimi apo patriotizmi për shkak të plagëve të marra apo të sëmundjeve të shkaktuara si pasojë e kryerjes me përgjegjshmëri të detyrës dhe ushtrimit profesionit në kushtet jashtëzakonshme apo të fatkeqësisë natyrore, i cili unifikon përfitusit, përfitimet dhe organet të cilat e akordojnë këtë përfitim. Nuk ka fonde dhe mbështetje materiale që të mbush zbrastin, që të mbetet aty dhe mbetet në zemrën e fëmijëve, të grave, të burrave, të prindërve, të të afërmve, atë mungesë të pashlyeshme të prindit në familje. Por detyra e shtetit dhe përgjegjësia e Republikës është që fëmijët e dëshmorëve që japin jetën në krye të detyrës apo për akte madhore sakrifice të mos mbeten vetëm, por të ndjehen deri në fund të mbështetur, të përkrahur dhe të inkurajuar për të hyrë në rrugën e jetës tyre, duke qenë krenar jo vetëm për prindin, por edhe për shtetin të cilit prindi i shërbeu deri në momentin e fundit. Synimi ynë është i ofrojmë për kujdesjen e shtetit, fëmijëve të policëve, të ushtarakve, të zjarfikësve të vrarë, mjekëve dhe infermierëve që humbin betejën e tyre me jetën në mbrojtje të jetëve tona për shkak të COVID-19, apo për plagët të marra në shpërshkak të detyrës në spitalet COVID, mëtej si pas ligjit për dëshmorët atdheut, të atyre që humbin jetën në mbrojtje të integritetit territorial të Republikës Shqipërisë, duke mbrojtur institucionet shtetërore, nga terrorizmi ose lufta kundër bandave të armatosura dhe krimit ndaj jetës individit, ata që vriten nga element kriminal për shkak të detyrës shtetërore që kanë kryer në luftë kundër krimit dhe përpjekjeve për vendosjen e rendit dhe qetësisë publike nuk janë pak, po janë plot 225 heronjë në radhët e policisë shtetit. Ata që bien në krye të detyrës për mbrojtjen e paqes dhe të lirisë të kombit shqiptar, ose ata që bie në kryet detyrës me misionin në mbrojtje të paqes e të sigurisë të popujve të tjerë, ata që humbin jetën e tyre në kryet detyrës për mbrojtjen e pasurisë publike ose nga rreziqet e fatkeqësisë natyrore, ata si Arjani
që flijojnë jetën në përpjekje për të ndihmuar popullsinë në raste fatkeqësisht natyrore, në përpjekje për mbrojtjen e pronës publike ose për shpëtimin dhe mbrojtjen e jetës individit. Shtetasit shqiptar që vriten nga forcat apo elementet antishqiptar në mbrojtjet flamurit, simboleve kombëtare dhe manifestimit të ndjenjave kombëtare. Në themel të kësaj politike është nderimi më i lartë dhe përgjegjësia më e madhe e shtetit për fëmijët e atyre që shtetit ton i japin gjithçka, duke vendosur në themel të Republikës sonë sakrificën më sublime. Përfitimet e fëmijës, mbajtës i statusit fëmijë në përkujdesje të Republikës janë materiale dhe jo materiale. Fëmija përfiton trajtimin mujor që llogaritet në bazë të pagës mujore më të lartë të prindit apo kujdestarit ligjor që ka humbur jetën. 100% të pagës për çdo fëmijë kur personi që ka humbur jetën ka një fëmijë, 70% të pagës për çdo fëmijë kur personi ka dy fëmijë, 50% kur ai që ka humbur jetën ka 3 fëmijë, 40% kur ka 4 fëmijë, 30% për çdo fëmijë kur ka më shumë se 4 fëmijë që gëzojnë statusin fëmijë në përkujdesje të Republikës. Trajtimi financiar për gjithë fëmijët shkon deri në 150% të pagës më të lartë të prindit apo kujdestarit ligjor që ka humbur jetën. Përfitimet të tjera jo materiale që janë po aq të rëndësishme sa përfitimet materiale sepse vendosin derin dhe krenarin për prindin e vrarë në themel të marrëdhënies së fëmijëve me shtetin. Shërbim falas shëndetësor, spitalor, në spitalet tona, shëndetësore publike apo kur është e nevojshme dhe në ato private, në sistemin arsimor, para universitar, bursa dhe tekste shkollore falas, bursat plota nga fondi mbështetjes dhe përjashtim nga tarifa vjetore, që dhe këto hynë të përfitimet materiale, përfiton orientim profesional falas sipas kërkesës në fund të çdo cikli arsimor, trajtim preferencial për punësim në administratën publike apo në sektorin privat. Shteti kujdeset deri në moshën 25 vjeçare për ata të rinj që vendosin të ndjekin studimet e larta. Ndërkohë, po njësoj, është e rëndësishme përfitimet jo materiale, si që thamë lartë, për kujtimin e sakrificës dhe vetmohimit të prindërve të tyre në kuadër të një ceremonie nën përgjegjësinë e organeve publike, qendrore dhe lokale, detyrë shtetit. Të organizohen shoqata, qendra dhe fondacione jo fitimprurëse me synim vlerësimin e sakrificës dhe vetmohimit të prindërve dhe dhënien e shëmbullit të brezat e tjerë dhe të shoqëria. Të bëhen pjesë sipas përcaktimeve të ceremonialit të Republikës Shqipërisë përmes i vendimit të Këshillit Ministrave të ceremonive dhe organizimeve madhore me rastin e festave kombëtare dhe ato zyrtare. Kjo politikë nuk përfshin vetëm përfitimet materiale të familjes, pra të fëmijëve, por është edhe një akt që tregon vullnetin e shumicës tonë, por edhe parimet mbi të cilat qëndron kjo shumicë, për respektin ndaj Republikës, ndaj shtetit, por edhe ndaj individve që këtij vendi i japin gjithçka në mënyrë që të gjithë të tjerët të mund të kenë një jetë dinjitoze. Këto janë shembujt të cilët ne jo vetëm i vlerësojmë përmes kësaj politike, i ngrem lart në piedestalin më të rëndësishëm të shtetit shqiptar. Nderim për jetë atyre që sakrifikohen. Faleminderit. Fjala për Zotin Basha.